Rikthyem sërish në studio të ndëruar shikuar, se cilin nga ne tim diskutimi e kemi në momenti që po takohemi për herë të parë gjatë ditës me kolegët apo shokët, po flasim që ndryshimi i motit shumë i shpesht dhe mund të jetë ndonjëherë edhe i rënd, e sidomos për ata të cilët kanë ndonjë sëmundje kardiovaskulare. Nuk do të flasim në aspektin shëndetësor, por do flasim në aspektin e ajrit, ujit dhe të tjerave, ku kam tëftuar zonjën Leta Fete Latifi, drejtoreshe e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Përshëndetje, mirë së ardhët. Mirë së ardhët. Je mirë së ardhët, si qdo herë tjetër, u besoj që edhe ju me miqë tuaj për diskutoni ndryshimin e motit. Në mëngjes po e kemi freskët me të rishura, mesin e ditës me temperatura pak më të larta, dhe cili është mendimi juaj në fakt në aspektin profesional, a janë në bazën të normales këto ndryshime? Nga analiza e databazës historike që posedon Instituti Hidrometeorologjik, ne kemi vërejtë se këto temperatura që ne jemi duke i përjetu tash ditëve të fundit, janë në suazat të temperaturave normale që i përgjigjen klimës e Kosovës, që do të thotë nuk ka diçka të jashtë zakonshme, janë temperatura që i përgjigjen mujit korik për klimën e Kosovës. Pa. Kemi pas rast që gjatë mujit korik, të këti muj, në fakt të viti, ka arritë temperatura maksimale deri në 36.4, në disa qytete, ka pas rast edhe në 35, do të thotë është sjell diku 36-35 gradë Celsius në përgjithësi, maksimalja. E 22 maksimale. Dhe 24 apo 20 kemi pasur disa fotografi në rrjete sociale të cilat edhe janë shfaqur, sa kanë qenë të vërteta këtu apo në varë se ku kanë bërë matjin apo edhe fotografimin e tyre. Kjo ka të bëjë shumë se ku është bo ajo matje, dhe pikrisht për këtë arsye është një institucion shtetëror i cili është reprezentativ edhe për parashikim të motit edhe për monitorim të kushteve meteorologjike të cilit duhet i besoj se cili qytetar. Pikrisht për këtë arsye, sepse ka kritere edhe për matjen e temperaturave. Ndoshta dikush e merë si diçka shumë të thjesht, por kjo ka kritere dhe metodologji se si duhet bërë matja. Unë konsideroj që ato temperatura që kanë qenë 40 ose 42 dhe janë postu në rrjetet sociale, kanë qenë temperatura që zakonisht i postojnë që ka i regjistrojnë automjetet e tyre, senzor që kanë vendosën. Po, që ndrojnë në djel dhe në asfalt. Ato janë edhe reflektim i temperaturës që lirohet edhe në asfalt i është trupizi. Edhe të në kona absorbon nxehtësinë, ai reflekton edhe rritë edhe ma shumë temperaturën e ajrit. Do të thotë ajo nuk është reprezentative. Po thotë që i bëni matjet në hije, apo? Po, matjet e tona, kushtet që kërkohen si pas standardeve të organizatës botërore të meteorologjisë, matën në hije, janë shtëpizat e posaqme, ku vendosen termometrat, edhe aty shkur të regjistrohet temperatura, dhe ajo është reprezentative. Kështu që temperatura që jep instituti, unë konsideroj që ato janë valide dhe janë reprezentative për se cilin. Do të thotë nuk kanë, ato kanë shfaqur një lloj shqetësimi tek qytetarët. Po, krijojnë konfuzion tek qytetarët edhe shqetësim të njëjtën kohë. Kjo është arsyeja pse duhet thirret një institucion i shtetit i cili duhet të jetë reprezentativ dhe të raportojë për gjendjen e motit dhe të mos krijohen konfuzione nga amatër të ndryshëm ose nga meteorologa ma tërë që mund të matin në kushte jo adekuate dhe jashtë standarde dhe japin një temperaturë që nuk është reprezentative për momentin dhe për kushte që egzistojnë. Sa janë të sakta rezultate që ju publikani që dhëtit? Ne konsiderojmë që kanë saktësi edhe janë mirë, përshkak se ne matim në konform standardeve të VMOs, dhe aparatura që përdoret në institut është konform standardeve të VMOs, kështu që e konsiderojmë që jemi të sakt. E bëtë vetëm njëherë në ditë në mëngjes, apo e përsëllni dhe gjatë ditës, apo si e bëni monitorimin e... Jo, standardet e organizatës botërore të meteorologjisë kërkojnë që matje të bëhen në mënyrë
ekzistojnë tri termine të matjeve, matjet në ora 7, në ora 14 dhe në ora 21. Mirë po kemi pajisje që qëndrojnë gjatë tërkohës dhe në momentet të caktuara ato marrin, regjistrojnë temperaturën minimale dhe maksimale rast konkret e kem, dhe atë moment kur arrihet ajo temperaturë, termometri regjistron dhe fiksohet temperatura dhe nuk ndryshon. Ruhet derisa shkon vrojtusi ose meteorologu dhe e shiqon të gjitha pajisje se çka kanë regjistru. Kështu që mund të them se bëhen matje në mënyrë kontinuale. Po. Atëherë, pse edhe neve po e ndjejmë më shumë dhe më të lartë temperaturën se sa që e realisht 35-36, është i përballuar sa i përket temperatura 36-35 është temperaturë lartë dhe preferohet për njerëzit që janë ose popullatën e ndihshme që të kenë kujdes dhe të përmbahen rekomandimeve që ka dhënë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, sepse vërtet janë temperatura të larta. Kjo e ban që ne të ndihemi edhe të ndihmë si kur janë edhe matë larta, për shkak se lëvizjet e ajrit ka raste kur janë shumë të ulta edhe nuk ka rrymim të ajrit, atëherë vetëm kryot edhe ndjeshmëria si kur është një temperaturë dhe ma e lartë, për shkak se rrymat e ajrit, lëvizjet e ajrit e zbutin temperaturën e lartë pak. Ashtë vërtej që kryqëtiti është më ingroti dhe gjithë dhe herë një grad, apo dy është pak më i lartë se sa qytetet e tjera, duke i ditu në shtafatsin dhe betonin që mund të kitë. Jo, ka raste, ka raste kur Prizreni kemi temperatura dhe më të larta se në Prishtinë, regjistrohen edhe në Prizren. Rast konkret e kemi pas këtë vit, ku temperatura në Prizren ka shku deri në 37.2 gradë Celsius. Prishtina ka qenë 36, Ferizaj ka qenë 35. Nuk është gjithherë Prishtina ma e ngrota. Më varet edhe qytetet tjera, ka dhe qytetet tjera. Kanë lumë. Pavarësisht që kanë lumë. Dhe gjelbërim më shumë, për rrëth. Që ka ndikon nga qytetit në qytet që ka temperatura më të larta, nga pozita geografike? Ka të baj shumë edhe pozita geografike, se temperaturat e ajrit të mbaren shumë nga orografia e vendit, nga përbërja e tokës, nga shtrirja e lumeve, nga një pjesë e Kosovës është e ndikume edhe nga pelgu i drinit të bardhi, cili kryon për cilë rrymat e detit dhe ka ndikim edhe aty temperatura e ajrit. Mund të ndryshojnë nga qytetet, nga rafshi Kosovës, për zajmë. Ndërsa me rajonin, si që ndrojmë, për shumë nga Maqedoninë dhe Shqipërinë? Nuk ka shumë ndryshime. Temperaturat janë aty silën me rajonin, aty afër. Shkupi nuk është pak më i ngrohtë? Është më i ngrohtë, Shkupi është më i ngrohtë. Për sa gradë, për shembull? Gjithmonë për 2 gradë, për 1 gradë, është më i ngrohtë se Prishtina, se në përgjithësi regjioni i Kosovës. Po. Të ndalemi edhe pak në këtë mod që kemi, që thashë kemi nisur me shi, më pas kemi pasur diell dhe nuk di nëse është ndalur gjatë rrugës që po vinit në studio. Ende shtura. Ende shtura. Në dojë të di pse këto ndryshime, atë që të shpeshta në fakt, cilat mund të indikimet? Rrëshjet janë parametër lokal, shumë lokal, edhe këto nuk ka diçka të veçantë. Kjo është një diçka natyrshme, edhe sidomos në Prishtinë, ku Prishtina veshë njihet për motë të ndryshushë mrenda ditës. Kretë kjo kryohet për shkak të orografisë terenit dhe vendit, karakteristikës e vendit që ka Kosova. Është në suazat të normales? Është në suazat të normales. Edhe sa do të kemi motë të tilë të paqëndrushëm? Kjo javë do të përcillet me motë të paqëndrushëm. Këtë motë të paqëndrushëm e banë ndryshimi i shtypjes e ajrit që vjen. Tash është të regjistru se kemi ramje të shtypjes e ajrit dhe në momentin kur ndryshon shtypje ajrit, ne automatikisht shkurt e paragjykojmë ose parashojmë se do të kemi edhe ndryshim të motit. Tash për tash nuk është stabile shtypje ajrit dhe gjithmonë kur nuk kemi stabile shtypje në ajrit, nuk do të kemi stabile as motin. Po. Ju e keni një tabel me sigurit të cilën dëshironi ta konsultoni, apo jo? Ma vonë do të konsultojmë të pjesa e rreshjeve. E rreshjeve, po. Se janë parametra që ndikojnë, janë të ndërlidhën njëra me tjetërën. Shtypja, temperatura, rreshja, gjitha këto ndikojnë në klime në vendit edhe e pashtë arsyshme që ta elaborojmë pak edhe sasin e rreshjeve në këtë vetë. Po. Se deri më tash folëm për temperaturën. Mirë po, nuk është diçka për të shqetsu temperatura 36.5.
për Kosovën, se Kosova ka klim të tillë ku mund të ketë këtë temperaturë, kemi pas shumë vite, shumë herë që është ka qenë kjo temperaturë, është regjistruar në termometrin e institutit. Po, kemi pas rast konkret kur në vitin 2007 ka arrit temperatura maksimale deri në 39.8 gradë Celsius, që do të thotë është maksimumi i shumë viteve që nuk ka pas kësi temperaturë të lartë. Edhe kjo është një diçka që ka qenë suaza të normales, po, të kushteve klimatike që ka Kosova. Dhe vazhdojmë të jemi, po, do thënë, në kushte, në suazat normale, po, vazhdojmë të jemi në suazat normales, mirë, po çka është për me u cek tash, temperatura minimale, që do të thotë temperatura gjatë natës, kanë ramje, ndryshim jo shumë të madhë në krahasim me temperaturat e ditës. Kemi pas rast si vjet, në me 25 korek tash së fundmi, kur është regjistru temperatura minimale 20 gradë Celsius. Kjo ka qenë ajo që kemi ndjerë na si kur është ma shumë se 36 gradë, për shkak se gjatë natës krijohet një freski si në ambjentet e mbrenshme, ashtu edhe në ambjentet e jashtme, dhe mëngjesin do ta kemi të freskt. Mirë, po me datë 25 kjo ka ndryshu. Po, gjithsesi, edhe njëra prej pyetjeve të mia është që dhe viteve të kaluara kemi pasur gjatë ditës temperatura të larta, ndërsa mbrojmë një freski ndoshta shumë më jo e pritshme se sa në krahasimin e ditës. Për klimën, pse ndodh kjo? Për klimën tonë është normale me pas natën temperatura më të ulta. Kjo edhe e karakterizon klimën e Kosovës. Mirë po, nëse nuk është normale nëse kemi temperaturat larta, temperaturat minimale, do të thotë nëse nuk kemi freski natën, nuk është normale për klimën e Kosovës. Mirë po, këto që kanë zbritje, të ne janë të mira dhe shkurt konsiderojmë që është diçka normale. Po, me reshet si do t'i kemi punët dhe me ujin, se kjo është pjesa ndërsa që mësë shumë të ju interesantë dhe shukuesin. Edhe ka impact mësë shumë të të qytetarë. Ky vit ka qenë me sasi të reshjeve, mund të themi që shkon në suaza të vlerave mesatare shumë vjeqare, shkon normal me vlerat mesatare shumë vjeqare, është brenda këtyne mesatareve, mirë po krasu me vitin 2016 kemi ma pak reshje. Dhe kemi pas një situatë kur në muajin janar, ka qenë fakt edhe dhjetori i 2016 dhe janar i 2017, kur sasia reshjeve ka qenë minimale, sidomos dhjetori i 2016, ku kemi pas një sasi minimale që gjatë gjithë muajit kemi pas 2.3 litër për metër katror. Situatë pothuajse e ngjashme ka shku edhe në janar, kështu që ka kriju për këtë periudhë një periudhë thatësie. Mirë po ka qenë më njëherë bora ajo që ka zbut këtë edhe reshjet e muajit shkurt. Në muajin shkurt kemi pas një sasi kogja të mirë të reshjeve që nuk e ka leju që të hy vendi jo në fazat, në stazin e thatësirës ose në nivelin e thatësirës. Në nivelin e liçeve dhe lumejve. Po, ka zbut thatësin e mujit dhjetore dhe janar dhe me njëherë kemi arrit në vlerën e sasisë së reshjeve në që japin kushtet normale, që nuk paraqesin ndonjë thatësi ose ndonjë lagështi të tepruar. Kështu që muaji mars, prill, maj e tutje kanë vazhduar me reshje dhe tani jemi në situatë normale, nuk prek pragun e thatësisë. Me përjashtim të disa zonave, sepse reshjet monitorohen në shumë 25 stacione matë se kemi për reshjet, që aktualisht janë funksionale, dhe në gjitha këto vende kemi aty këtu, ndo një vend që prek pragun e thatësis, mirë po në total jemi në kushtet të, nuk ka thatësi, po jemi në kushtet të vlerave normales. Po, jeni, a ju kanë konsultuar edhe bujqit apo të tjirët se gjithësëse ka moti ndikon edhe në rendimentin e tyre, me që jemi edhe në këtë kohën ku edhe janë kryer, janë duke u kryer dhe të më kori në shqirit? Nuk kemi pas raste që fermeret kanë ardhë me në konsultu, drejt për drejt, kështu të aman adin qysh do të kemë motin, ose me preashtim raste kur marin projekte, ose ndoni donacion, dhe kryojnë biznes të ri, ose ngrisin në ferm të re, atëher marin janë shumë të interesu me marë kushtet e parametrat meteorologjik për planifikimin e tyre se në qëfar forme duhet të veprojnë që rendimentet e tyre t'i kanë frutëdhënëse produktive. Dhe në këto raste, shumë të në rasteve vinë vetëm atëherë kur kanë projekte të caktuara dhe fillojnë një biznes. Për konsultim nuk vinë atë
atë shumë, konsideroj që e marrin informacionin edhe nga informata që plasojnë përmes medjave dhe portaleve, i përcjellin edhe ato informacione dhe informohen ndoshta edhe në këtë formë. E kemi edhe disa prej komunave, apo mund të ndodhë shi të bie në Prishtinë, ndërsa ju në Mitrovicë, apo në Magistrale, apo në ndonjë qytet tjetër. Po. E pse ndodhë një gjë aty? Si që thashtë edhe ma herë, rreshjet janë parametër shumë lokal, më varet kretën nga rejtë, se rejtë janë ato që e sjellin rreshjet, nga shpërndarja e rejve, edhe lartësia e rejve. Kjo është ajo. Kemi edhe bubullimave të tima e të tjera. A është në suazat normale, se në shi shumë në ver, i vogël kemi të... Në verë janë tjera. Shumë normale dhe rëfet ose bubullimat. Mm-hmm. Janë suazat normale. Nuk ka nevoj për pavarësisht që nuk janë të dëshirushme, po ato krijohen në atmosferë për shkak të proceseve që ndodhin në atmosferë dhe bëhet zbrazje e elektricitetit që krijohet në atmosferë. Dhe ne i thirim bubullim ose rufe. E kemi edhe disa raste ku kemi pasur breshër dhe janë më të shpeshta viteve të fundit rëmja e breshërit. Cili është mendimi juaj për këtë? Si spjegoni? Pse bjen breshër? Po, pse? Për shkak të ndryshimit të madh të temperaturave dhe temperaturat e larta që janë të ulta, ekstrem të ulta që janë krijuar në re, rejt janë shumë të ftohta dhe kur atakohen me një ndryshim tjetër të temperaturës, ato nuk arrin që të krijojnë grimcat shiut që shkaktojnë që derdhen nga rejt. Me kur atakon në temperaturat të ftohta krijojnë breshër. Menjëherë ato pikat e lagështa krijojnë borë në re në si akull, form akulli që thirret breshër. Po. Edhe e ka bërë dëmin, do thotë në disa raste kemi parë sasia ka qenë më e madhe dhe gjithsesi madhësia. Po, më varet krejt se në çfarë forme janë kriju ato, në çfarë forme është kriju ai breshër, në çfarë kushte, çfarë temperatura ka pas dhe reja edhe çfarë temperature ka qenë në ajër. Kjo është ajo që krijon edhe. Interesant. Shumë. Të flasim ndoshta pak kemi mbetur tek uji nëse nuk e gabojmë nga plani që. Po, rreshjet që ishim duke biseduar deri më tash. Rreshjet janë një faktor që gjithsesi kanë impakt edhe te niveli i ujrave në lumen. Ujrat në lumen në këtë sezon kemi shkurt niveli i ujrave në lume tash në këtë sezon është në rramje dhe është dukshëm një rramje e theksuar. Për shkak të sasisë rreshjeve që është edhe më e ulët krahasu me mujt të tjerë të pranverës ku edhe njihen për sasi më të lartë të rreshjeve, sidomos muji maj edhe prill, janë mujt që më shumë ti regjistrojnë rreshje. Tash niveli i ujrave është të rra, jo vetëm për shkak të rreshjeve, po është edhe faktori tjetër, temperaturë që përmendëm më herët edhe bisedum, se të gjitha këto janë të ndërlidhur në njëra me tjetrën. Për shkak të temperaturave të larta dhe gradienti i avullueshmërisë është më i lartë. Në këtë rast, rreshjet e ulta dhe gradienti i avullueshmërisë i lartë krijon kushte që niveli i ujrave të jetë më i vogël, të bie niveli i ujrave në lumenj. Kemi pas rast konkret kur është regjistruar në mujin shkurt në Lumindrini i bardhë në lokacionin Gjonaj, maksimumi i nivelit të ujrave aty ka qenë në 6.2 metër, ndërsa tash, kur kemi bo matje gjatë mujit korik, ka ra në 1.3. Kjo është pak shqetsuse, mirë po, me qenë se jemi duke shku nga stina e vjeshtës, pritet që të ketë rreshje edhe do të stabilizohet edhe niveli i ujrave. Me ajrin si kemi punët në këtë verë, e tim kemi diskutuar po në këtë studio se përket cilësi së ajri që jemi, po gjatë këtyre muajve keni bërë matje dhe a jemi mirë? Matje të ajrit, cilësi ajrit monitorohet në mënyrë kontinuale, vazhdimisht, dhe nga matje që kemi bërë deri më tani, flasim për mujtë e fundit, se mujtë e partë të vitit i kemi pas, keni qenë të informuar edhe ju, kemi pas një situatë jo të lakmushme, jo të mirë po tash është te kalu ajo situatë dhe nuk është keq. Mund të themi se jemi në brenda standardeve, brenda vlerave standarde. Ka shumë raste të rralla kur ka një tej kalim gjatë stinës së verës.
kjo gjendje vije dhe rreshtjet e shpeshta që ndonjëherë ndoshta na pengojnë, po e ndihmojnë këtë aspekt, e ndihmojnë edhe ajrin që të jetë më i pastër, për shkak se i rrëzon grimcat e pluhurit që janë suspenduar në ajër, i rrëzon dhe bëhet një pastrim i ajrit, pastrim natyral. Po. Të flasim më pak, edhe pse jemi në fund gati të bisedës, të flasim pak për verën, sa do të jetë e gjatë, do të kemi edhe më tutje ata të cilë nuk kanë pushime, të shfrytëzojnë shtatorin për pushime. Parashikimet e Institutit Hidrometeorologjik janë parashikime të shkurtra. Mund të bëhen parashikime 5 ditore, 3 ditore dhe 1 ditore. Po jo edhe një mujore. Po jo edhe një mujore. Nuk e kemi preferu, edhe pse, bazu në të dhënat historike, ne mund të japim një paragjykim ndoshta orientus, mirë po nuk e praktikojmë për shkak se ai mundet me qenë shumë i gabum, shumë i ndryshushëm. Për trujt kredibilitetin, e këmë thonë shumë herë, nuk e kemi preferu me shku me parashikim mujor. Edhe pse ekzistojnë metoda që në bazë të dhënave historike nxirret një paragjykim ose një parashikim, po nuk është shumë i besueshëm, mund të ndryshojë. A keni bërë ndonjë matje apo si mund në çka mund të bazohemi sot në këtë bisedë, se përket 10 viteve të fundit apo për vite më radhë, sa i përket temperaturave, sa që kanë qenë më të larta 39, ndërsa sa i përket rreshurave dhe ujërave? Po, edhe me rreshi ka pas ndryshime. Kemi pas vitin 2011, kur sasia e rreshjeve ka qenë minimale, krahasu me vitet e fundit. Në vitin 2011 ka qenë 402 litër për metër katror, totali vjetor. Mirë po, gjatë vitit 2014, kjo ka ndryshu totalisht, për shkak se kemi pas një, për kundër që kemi hy në një fazë të thatësirave, nëse ju kujtohet fundi vitit 2012, dhe fundi vitit 2013 dhe fillimi vitit 2014, mas ne ka fillu me njëherë me mujtë pranë verës me reshje të shumë të shiut, ku brenda 2 mujve nga vlera minimale e ujra, nga nivelli minimal i ujra në liçenin e Badovcit dhe Batllavës, ka shku në kuotën maksimale ku është mush komplet akumulacioni me uj për shkak të reshjeve të shumë të që ka pas. Kështu që mund të themi se është një diçka që nga njëherë nuk mund as të parashikohet. Jemi në fund, Zonele Tafete, të dojë të di për sfidat e ditë të cilat mund të jenë të shumë ta nga puna që e bëni, por shqetësime fillimisht në çfarë duhet të kemi qytetarët, apo duhet të ndjenë stabil saj përket temperaturave dhe ujit që duhet të kemi? Saj përket temperaturave duhet të ndjenë normal, stabil, por nuk do të thotë që nuk duhet të kenë kujdes. Nuk duhet të kenë kujdes kur janë këto temperatura. Këto gjithmonë është apelu në temperatura 36-35 të kenë kujdes se mund të kenë impact të shtresa e populatës që është senzitive. Kështu që nuk mund të themi që nëse është temperatura 35-36 të rinit qetë, po të kenë kujdes të gjithë ata që janë më të ndishëm nga i këtyne temperaturave, se mund të dehidrohen letë dhe të konsumojnë ujë ma shumë. Janë rekomandime që ka dhënë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Normal. Ti përmbahen rekomandimeve. Po ashtu edhe për ujrat, rekomandohet që kompanitë regionale të ujrave të kenë menaxhim të kujdesshëm ndaj ujit që kanë në dispozicion, për shkak se tash për tash ne ende nuk kemi hyrë në ndonjë fazë të thatësirave, por nëse vazhdon me rreshje të pakta mund të krijohen ato. Mirë, po ne do të jemi gjithmonë pranë qytetarëve dhe opinionit, do të informojmë edhe në rast se jemi duke hyrë në atë fazë që të alarmohen edhe kompanitë regionale dhe të kanë kujdes. Përkundër faktit se ata vetë i monitorojnë akumulacionet, bajnë matje në nivelit të ujrave në akumulacione dhe mendoj që janë duke menaxhu me këto ujra. Po, urojmë edhe ne. Faleminderit shumë për ardhin tënde dhe gjitha këto informacione që dhatë për shikuesit tanë dhe për mua. Faleminderit për ftesën. Një mirë se ardhur çdo herë. Do të vazhdojmë me një blog të shkurtër marketingu, rikthehemi shumë shpejt në studio.